Vim, do të nisim me një lidhje të drejt për drejt Skype tani në kuadër të transmetimit tonë të drejt për drejt maraton për nder të të madhet Ismail Kadare. Me mua në lidhje të drejt për drejt tani do tjetë në kryetari kuvendit Shqipërisë, Zoti Hagron Gjekmarkaj. Zoti Gjekmarkaj, për shëndetje. Për shëndetje dhe ndjes për kushtet ku gjindem për të dhënë një intervist për një moment ka solem, po dëshira për të dhënë diçka është më e madhe se sa rrotamat. Rëndësi ka komunikimi edhe në këtë rast. Zoti Gjekmarkaj, një humbje e madhe për kombin shqiptar, por jo vetëm, apo jo? Besoj është ndërhumjet më të mëdha që shqiptarët pësojnë ndërshekuj në rafshin një raporti që një komb ka me një individ, por në njëjtën kohë kanë edhe trashëgimin me të vyrë, me të pasur që një individ le në raport me kombin. Ne të gjithë e dim që jeta e ka një cak, e ka një fund, jemi të vetëdijshëm për këtë, por e kemi patur kaq të nevojshëm Ismail Kadare në kulturën tonë, në historinë tonë, asa besoj kemi menduar të gjithë si të pavdekshëm, në një kuptim kemi patur të drejtë, sepse është nga ato personalitete që jeta me vdekjen i ndan një fill i holl, një çast, një moment, por vdekja pastaj kalon në plan të dytë, harrohet dhe fillon ajo që quhet jeta e përtejme, jeta e pasosur kulturore. Dhe secili prej nesh do t'i bëjë llogarit me librat e Ismail Kadares, ne fëmijët tan, breza që do të vinë. Dhe besoj që në këtë aspekt ai do jetë gjithmonë mes nesh. E qartë, zoti Gjekmarkaj, unë dua të ndalem pak tek koha e diktaturës dhe kontributi që ka dhënë Ismail Kadare në atë kohë, për të përqendruar pak tek kjo pjesë. Ju e dini shumë mirë, pa aq sa unë dhe të tjerë, që ne kemi kaluar ndoshta diktaturën më të egër në Europë dhe fatmirësisht në atë kohë ndalesash, në atë kohë izolimi, ne nga pikpamja intelektuale, kulturore, në përmjet të tërsisë si Ismail Kadares, jemi ushqyrë njësoj si franceza që ishin të lirë, si amerikanët që ishin të lirë, apo si italianët dhe kombët e tjera të qytetruara. Kjo është realisht magjia artit mall, i cila ja ka dalë t'i mbaj shqiptarët në kontinent, t'i mbaj brenda zhvillimeve kulturore botërore, t'i mbaj ata si të barabartë, edhe mbi të gjithat na ushej ne me shpresën e madhe të lirisë, dhe me shijen e së bukurisë. Edhe kjo është arritja më e madhe e letërsisë së Ismail Kadares, dhe kuptohet në rrafshin estetik, ai ja doli të jetë një nga shkrimtarët e mëdhej të botës, në shkrimtarët kryesorë të Evropës, një klasik i modernitetit i kohës tonë. Sigurisht që jeta e tij ka qenë një përpjekje, qoftë ajo fizike, qoftë ajo intelektuale, të sfidoje diktaturën, të mbetesh gjallë dhe të shkruje si i lirë brenda një vendi ku liria ishte tabu dhe ishte e dënuar dhe e dëbuar, tu qëndron ndoshta dhe fuqia ti gati e mbi natyrshme në këtë aspekt. Zoti Gjekmarkaj, ju jeni njëri shumë i lidhur me letërsinë, me librin e kam fjalën. A ka një vepër apo një titull të preferuar nga Ismail Kadare, edhe pse në fakt vepra e tij është shumë e gjerë, shumë e madhe, e shkëlqyer e gjitha. Por a ka diçka të preferuar që mund t'ju ketë shoqëruar me ju ndër vite? Ai ka një korpus shumë të madh, ndoshta është në shkrimtarët më prodhimtar të bashkëpunësisë, ka diku mbi 100 tituj. Ju dini fort mirë si për këtyr mbi 40 të gjutë kuaja. Ka marrë shkrimet kryesore të botës përëndimorën për gjithësi ku do në gjithë botën. Po sigurisht të cili ka preferencat e veta, por unë do të ndaja kronikën gurë, palatin e ëndrave, general ushtri zdekur, kështjela, ka plot vepra në esej, do të ndaja atë që ka me ka goditur më shumë, më shpesheri referohem, po mendoj që është një dobi e parsore për ne shqiptarët, identiteti europian i shqiptarëve, që ndosha është edhe amaneti ti i mall politik dhe ideologjik, në mënyrë që mos ta humbasim këtë lidhje, këtë busull, sepse kemi patur shekuj të trazuar dhe shpesher Europa na është mohuar, kemi luftuar për të, kemi qenë 5 shekuj të ndarë prej saj dhe për më tepër politika që drejton vendin nuk duhet shkas asnjëherë në tentacione për ta humbur lidhjen me këtë sepse është jetike, është ushqyese në rrafshin shpirtëror, mendor, por edhe në rrafshin politik dhe integrues. Kështu që në këtë aspekt është vepër e madhe ideologjike apo mosmarrveshja
ku është një libër i porosive të mëdha, mendojnë për gjithë shqiptarët ku ata nuk duhet të gabojnë. Besoj që vetëm Ismail Kadareja kishte këtë tagër për të na qortuar ose për të na uzuar si një lloj ose me saktë si patriarku i vetëm, ndoshta i kombit shqiptar i gjithë pranuar. Faleminderit shumë zoti Gjekmarkaj për këtë komunikim të drejtë për drejtë që realizuam. Faleminderit ju. Mirë, ne do të shkojmë tani drejt për drejt në zhvillimet e Komisionit Shëndetësisë, do të kemi mbledhjen live. Fondi Sigurimi Shëndetësor në bashkëpunim me Ministrinë ka hartuar paketat për Covidin.